Të dashur qytetarë, qeveria në detyrë me të gjitha ministritë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë së Kosovës dhe mekanizmat e tjerë të shtetit janë 24 orë në punë e 7 ditë në javë duke u ballafaquar bashkë kundër shpërndarjes së virusit korona. Kemi numër rekord të testimeve, po na vijnë ndihma e mbështetje nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Numri të infektuarve është 140, i të shëruarve 23, gjërsa kemi një të vdekur. Së fundmi është sërish Ministria e Shëndetësisë, ajo që e ka shpallur karantinën edhe në dy komuna tjera, në komunën veriore të Mitrovicës dhe në komunën e Zveçanit. Mirë po, nuk kemi dashur të bëjmë këtë gjë me tupan, në mënyrë që krizën shëndetësore të mos e thellojmë edhe me një tjetër. Ka pasur një dasmë në Zveçan para dy javësh, e cila e ka shkaktuar shpërndarjen e virusit COVID-19 atje. Jemi angazhuar maksimalisht që të ndalim shpërndarjen e virusit, duke ndihmuar të gjithë qytetarët e secilin prej tyre pa dallim etnie a komune. Ne e dim që Serbia ka pretendime ndaj shtetit tonë të pavarur, të cilën ajo nuk e njeh. Ne e dim që ajo ndërmerr edhe veprime kundër institucioneve tona, posaçërisht në veri. Të gjitha këto, ne po i raportojmë tek fori dhe faktorët tjerë ndërkombëtar. Ne veprojmë e sillemi me kujdes, sidomos në këtë kohë, kur askush nuk mund të ketë prioritet tjetër përveç shëndetit publik. Po, ka politikanë zyrtarë të lartë në Beograd që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Mirë po, ka politikanë zyrtarë të lartë edhe në Prishtinë që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Ata duan të provokojnë tensione, sepse ata duan incidente. Projekti i tyre i shkëmbimit territorial, sikur të realizohej, do të shkakton të konflikte e gjakderdhje të reja. Ai projekt dështoj. Tash duan konflikte e gjakderdhje në teren për të rikthyer të shkëmbimit territorial përkatësisht të ndarja e Kosovës. Krejt njajt është edhe ajo intenca për të shpallur gjendit jashtëzakonshme me çdo kusht të çmim. Pasi që nuk arritën ta shpallin për ta bërë, duan ta bëjnë që ta shpallin. Ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, serve, pakicave Tiranë-Kosovë, e posaçërisht në Mitrovicë, që të kenë kujdes, të ruajnë gjakftësinë e të mos bien në kurthin e atyre, të cilët për të zbrazur shampanjat e tyre, kanë nevojë të derdhët gjaku jonë. Mos bini në provokime e insinuata e intriga të ndryshme. Ato janë kurthi në të cilën do të bien vetë ata brenda. Në veçanti, i bëj thirrje kryetarit të komunës jugore të Mitrovicës Agim Bahtiri dhe kryetarit të komunës veriore të Mitrovicës Goran Rakic që të mos se acarojnë gjendje. Kemi nevojë që me gjithë fuqinë dhe dijen tonë të përkushtohemi kundër përhapjes së koronavirusit i cili nuk na dallon sa jemi shqiptara serb, të ri, atë moshuar, të pasur, atë varfër. Bashkë duhet të luftojmë dhe të gjithë do të fitojmë. Nuk është koha t'ja tregoj muskujt njëri tjetrit për interesin e kush e dikujt. Atyre që kontribuan për ndarën e Mitrovicës dhe e lanë të pashvilluar e në mjerim për mbi dy dekada, mos t'ju besoni tash kur kërkojnë sovranitet e integritet nga qeveria që rëzuan pa i bërë as dy muaj në detyrë. Piskamat e tyre patriotike nuk janë për shtet, por për pushtet. Brengosit e tyre për veriun i kanë instrument për vetvete e jo konsiderat për juve. Edhe deklarimet e presidentit, i cili posilet si njëri nga liderët opozitar, merrni me rezervë dhe me qetësi. E denja thënjën e urtë të poplit tonë, se kur dhelprës po i digje i bishti, ajo thoshte se po digje të gjithë bota. Dhelpra po e tund bishtin e djegur që të na e djeg gjithë vendin tonë. Mirë po jo, nuk do ta lejoj. Shteti ynë është i të gjithve dhe secili jemi të tij. Le ta ruajmë veten dhe mbrojmë njëri tjetrin. Qëndroni në shtëpi, mbani pastërtin, rreni në distancë. Respektoni vendimet e qeverisë suaj gjithmonë në detyrë dhe dëgjoni udhëzimet e mjekëve tanë gjithnjë në shërbim. Ju dëshiroj gjithë të mirat të gjithë juve, familjeve dhe më të dashurve tuaj. Ju faleminderit.